Dhe tani të dashur miq, flasim për një ngjarje shumë të veçantë, të cilën do ta kemi së shpejti në kryeqytet. Pas një prezantimi shumë të suksesshëm në Tiranë, do të kemi mundësi që një artiste të madhe të skenës të muzikës shqiptare, Tefta Tashko Koço, ta shohim në një format krejt tjetër. Sigurisht thoni si do ta shohim. Do ta shohim në një format të tipit podcast skenik, një ide inovatore, ndoshta për herë të parë realizuar në këtë formë në vendin tonë, në Shqipëri dhe Kosovë po mendoj, na vjen nga një, nuk do të thoja vetëm prezantuese dhe gazetare, mbi të gjitha nga një artiste madhe, siç është Balina Bodinako, e cila na sjell këtë artiste të madhe të muzikës shqiptare në kryeqytet në një mënyrë shumë interesante, në një gërshëtim interesant të fakteve dhe dëshmive për jetën e saj, jo vetëm artistike, dhe këngës së saj të pazëvendësueshme. Unë kam kënaqësinë që Balinën e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë nga Tirana për të folur për këtë podcast skenik të parin të këtij lloji, ndoshta në troje shqiptare, dhe mbi të gjitha që i dedikohet një ikone të muzikës shqiptare, siç ishte Tefta Tashko Koço. Balina, faleminderit shumë e dashur për kohën që po ndan sot për ne. Faleminderit ju për kohën edhe për mundësinë që më keni dhënë. Të lutem. Kisha dashur shumë të kisha qenë në studio me ty, Edone. Mundësia ekziston që përsëri të ftojmë, kështu që pse jo, vetëm bëj diçka të kësaj natyre të bukur dhe patjetër të marrim përsëri. Balina, më intereson të di pse pikërisht zgjodhe Teftan, pse pikërisht vendose për një podcast të kësaj natyre. Unë e thash të parin në trojet shqiptare, sepse ç'është e vërteta nuk kisha parë diçka të kësaj natyre. Kemi një mënyrë shumë interesante për ta risjellë në skenë një artiste të madhe shqiptare. Shikoj, Dona, podcasti skenik është një format që unë e kam krijuar dhe nuk është i pari që unë krijoj, por është i pari që unë kam shkruar për një artiste shqiptare. Dhe në një farë mënyrë për mua bën të kuptim dhe bën sens që ta nisja me Tefta Tashko Koçon, sepse jo vetëm është një artiste ndër më të mëdha që ka njohur skena shqiptare, por njëkohësisht është një artiste që ka qenë një personazh kyç në një moment historik për muzikën dhe kulturën shqiptare. Ajo ka qenë një personazh qendror në momentin historik të krijimit të muzikës lirike qytetare shqiptare. Ajo gjithashtu është nga të paktat, ndoshta e vetmja në atë kohë që ka dokumentuar të gjitha të punë të jashtëzakonshme që është kryer nga artistë dhe intelektual të rëndësishëm që kanë krijuar, le të themi, bazat e modernizimit të muzikës shqiptare. Ajo ka dokumentuar duke realizuar të parat regjistrime historike që janë një eveniment për muzikën mbar shqiptare me një shtëpi diskografike të rëndësishme të asaj kohe, duke na dokumentuar, duke na lënë sot të vetmen dëshmi që ne na mbetet nga ajo punë e jashtëzakonshme që është kryer, dhe është në fakt një punë e cila sot e kësaj dite është një pikë e rëndësishme referimi për të gjithë ata artistë që duan të vijojnë të interpretojnë ato këngë dhe që të gjithë në fakt i kanë interpretuar e vazhdojnë të interpretojnë ato këngë në mënyrë se si Tefta Tashko Koço i ka interpretuar në disqet e saj të regjistruara me shtëpinë diskografike e Columbia. Dhe këtu është interesante të përmendet edhe një nga kujtimet shumë të bukura që Nexhmije Pagarusha, e madhja Nexhmije Pagarusha ka në librin e saj që përshkruan jetën e saj dhe ka kujtimet e saj aty, ku ajo rrëfen se këngën e parë që ajo ka mësuar të këndoj, kur ajo ka bërë audicionin e parë në Radio Prishtina, e ka mësuar pikërisht nga një disk i vjetër e i gërvishtur i Tefta Tashko Koços, për cilën ajo shpreh konsideratën më të lartë. Pra është një artiste kaq e kompletuar, kaq e madhe, në shumë dimensione, për më tepër shumë e madhe dhe në mënyrën se si ajo jetoi jetën e saj, një model frymëzimi i jashtëzakonshëm, sepse ajo ka patur një jetë tragjikisht të shkurtër, por të jetuar në çdo sekond, edhe në tërësi është një personazh që duhet njohur e nuk duhet harruar. Dhe tani pikërisht këtu dua të mbes, Balina, duhet patjetër ta njohim në thelb, dhe në fakt ky podcast, përveç që ka qëllim të rikthej këto perlat e krimtarisë së saj të jashtëzakonshme muzikore, dëshiron të na njohë edhe me anën njerëzore të kësaj artiste të madhe. Kam të drejtë apo jo? Ke shumë të drejtë, sepse Tefta Tashko Koço, sikur se thash, nuk është vetëm një nga artistet më të mëdha që ka njohur skena shqiptare, por është njëkohësisht një grua dhe model frymëzimi i jashtëzakonshëm. Mënyra se si ajo ka jetuar jetën e saj, dhe unë nuk dua të zbuloj më tepër, sepse
dua që njerëzit të vinë ta ndjekin podcastin në sallë, momenti jeta e saj personale dhe mënyra se si ajo e ka jetuar atë jetë është një nga gjërat më të bukura, mesazhet që ajo vijon të na jap të gjithëve ne, të na e lëshojnë edhe nga pavdekësia e saj, sepse ajo është e pavdekshme, janë shumë të rëndësishme, janë një moment i rëndësishëm reflektimi, edhe është një moment në fakt shumë emocionues për të gjithë, për mua në skenë, për artistët pas pujintave, edhe për gjithë spektatorët në sallë. Të gjithë e shohin veten duke lotuar në atë moment. Dhe dua të mbes pakës më shumë, e di që nuk do të zbulojmë gjithçka, sepse na duhet që me 5 dhjetor të jemi në amfiteatrin e bibliotekës universitare, aty edhe ku do të ndodh krejt kjo ngjarje jashtëzakonisht e veçantë. Por e di që ke bërë një ulumtim jashtëzakonisht të madh në dokumente, në letra, në korrespondenca të kohës. Sa ka qenë sfidues ky kërkem për ty, Balina, dhe nëse mund të them, nëse do të mund të ndaj edhe me shikuesit tanë, cili është gjëja që të ka bërë më shumë ti përshtypje, qoftë dokument, qoftë një letër, qoftë një pjesë e vargjeve të këngëve të saj, çfarë kishte diçka të jashtëzakonshme që zbulove për të nxjerrë në pak këtë projekt shumë të veçantë, që po e sjellni edhe në Prishtinë? Shiko, Edona, është sfiduese, sepse për fatin ton të keq nuk kemi ditur shumë mirë ta ruajmë e ta vlerësojmë historinë. Por, nga ana tjetër, është një nga ato artiste e cila ka punuar shumë për të dokumentuar punën e saj. Ajo ka lënë gjurmë. Kështu që po të kërmosh, po të kërkosh e gjen. Dhe unë kam patur ndihmën, në fakt, edhe të profesionistëve dhe njerëzve të cilët me vërtet unë duhet t'i falenderoj sepse kanë ndarë me mua me bujari kohën edhe dijen e tyre, me Silve, edhe djali i vetëm i sopranos, muzikologu i njohur, dirigjenti shumë i njohur, edhe artisti i popullit Eno Koço, i cili gjithashtu ka qenë shumë mbështetës për shfaqjen, kështu që kam mundur të gjej dëshmi fal mbi të gjitha dëshirës së Teftës që të lërë dëshmi për veten e saj dhe për punën e saj. Një nga momentet shumë të bukura, podcasti ka disa, por një nga gjërat më kurioze që shumë njerëz nuk e kanë ditur është bashkëpunimi i rëndësishëm që Tefta Tashko Koço ka patur me poetin ton të madh Lazgush Poradeci. Pak kush di se Lazgush Poradeci ka shkruar një pjesë të teksteve të këngëve të Tefta Tashko Koços, madje ai ka edhe përkthyer tekste të veprave të kompozitorëve të njohur botror. Ka përkthyer vepra të njohura dhe i ka mundësuar Teftës t'i këndoj ato në shqip, sepse ajo ngulte këmbë të këndonte në shqip. Një prej të cilave për shembull është Serenada e Franz Schubert, një ndër veprat më të mëdha botrore. Edhe të gjithë kanë menduar se ka qenë një përkthim i Lazgushit, sepse Tefta i kërkoi atij ta përkthente. Por në fakt Lazgushi shumë vite më pas ka rrëfyer se ai nuk ishte një përkthim, por ishte në fakt një poezi që ai kishte shkruar enkas për Teftën. Dhe ajo poezi titullohej Kënga ime ndaj natëherë. Shumë i bukur. Që është një elaborim në fakt poetik i fjalës Serenad, një këngë që këndohet natën, sipas Lazgushit, një këngë që këndohet natëherë. Është një detaj shumë i bukur, sikurse është shumë i bukur edhe fakti që kur shtëpia e njohur e kohës diskografike, Columbia, një ndër më të mëdhat, kontaktoi Lazgushin për ta paguar për tekstet e këngëve të Teftës, sepse Tefta kishte regjistruar me Columbian, Lazgushi si një gentleman refuzoi të paguaj, duke thënë se ato nuk ishin tekste këngësh, por poezi që ai kishte shkruar për Teftën. Shumë i bukur. Faleminderit që e ndave këtë me ne. Ne dim kaq pak për njerëz kaq të mëdhenj të cilët kanë lënë gjurmë dhe kanë krijuar themelet të muzikës, të artit dhe të letërsisë që ne e gëzojmë sot, ne e mësojmë sot. Por pjesë e krejt këtij rrugtimi skenik që do t'i thoja kësaj ngjarje shumë të veçantë, nuk do t'jeni vetëm ju, Balina, janë edhe artistët si që është Renisa Lachko, Denis Skura, Merita Regja Tershana, pra do t'kenë një pjesë shumë të veçantë edhe këta artistë të mëdhenj në kuadër të këtij podcasti skenik. Shiko, unë e them gjithmonë, Edona, që ndjehem
ndjehem e privilegjuar edhe është një kënaqësi e madhe të ndaj skenën me artistë të tillë, që janë ndër më të mirët që ka skena shqiptare aktualisht, qoftë soprano, Renisa Laça që aq bukur interpreton dhe hyn në personazhin e teftës duke marrë edhe pamjen e saj, edhe veshjen, gjithçka, interpretimin, çdo gjë, qoftë Denis Kura, tenor ndër më të mirë që ne kemi janë që të dy solistë të parë të teatrit kombëtar të operës dhe baletit në Tiranë, ndërsa pianistja Merita Reza Tërshana është padyshim një ndër më të mira që ne kemi, është një personalitet në fushën e saj, kështu që në tërësi, duke futur këtu edhe përzgjedhjen shumë të mirë të repertorit muzikor, i cili ilustron faza të ndryshme të jetës së Tefta Tashko Koçës, një repertor që përfshin edhe këngë të muzikës lirike qytetare shqiptare, por edhe repertor botëror, atëherë në tërësi bëhet një shfaqje shumë e kompletuar që i ofron të gjitha. Ofron muzikën e mirë, interpretimin shumë cilësor, një narrativ të mirë të bazuar mbi kërkime arkivore, kuriozitet, sepse shumë gjëra njerëzit nuk i dinë, edhe unë i kam mësuar gjatë kohës që kam përgatitur podcastin, dhe mbi të gjitha është një podcast dhe një format i cili nuk përjashton. Pra, vërtet duket sikur nga emri artistesh të retë më tepër persona, njerëz, spektator të një moshe të saktuar, por në fakt duke qenë se ka shumë narrativ, mundëson shpjegimin dhe edhe një dikush që nuk ka dëgjuar kur për Tefta Tashko Koçë mund të vijë aty edhe të dëgjoj, të kuptoj dhe unë jam shumë e sigurt që të gjithë do kënaqen. Nuk e vënë në dyshim këtë dhe të garantoj dhe një gjë tjetër. Në Kosovë e njohin dhe e duan shumë muzikën e saj, ndonse mund të thonë po është kjo muzika që po bëhet tani, gjithçka është vëmendje aty. Jo, ka njerëz të cilët e duan dhe vlerësojnë shumë edhe këtë lloj muzike dhe janë plotësisht e bindur që ambientet e sallës, amfiteatrit, të bibliotekës universitare do të jenë të mbushur, një lloj siç ndodh me aktivitetet të tjera kulturore që zakonisht organizohen aty. Tani, që të mos zbulojmë gjithçka se duhet të kemi surpriza patjetër, befasi. Në Tiranë ishte një sukses në vete, krejt ajo që farë ngjau në këtë podcast skenik, ne veç kemi një pamje të asaj se si rjedhi. Më thuaj pritjet që ke për Prishtinën. Ke pasur vizita të kopashme në Prishtinë, takime me njerëz të cilët është dashur që të bëhen këto aranzhimet për të realizuar krejt këtë projekt. Cilat janë pritjet e Valinës? Shiko, unë dua të shikoj një sallë plot me njerëz. Unë besoj që të tjetë e mbushur me njerëz. Unë dua që njerëzit të kënaqen. Unë dua, shiko, jo vetëm në Tiranë, po edhe në qytete të tjera ku kemi shkuar, njerëzit janë surprizuar shumë, sepse formati sado që ta shpjegoj është shumë i ndryshëm kur vjen, edhe është një surprizë për të gjithë. Edhe kjo gjë pritet edhe më bukur akoma, e bën edhe sepse i te kalon pritshmëritë e njerëzve. Dhe unë jam e sigurt që do i te kaloj pritshmëritë e njerëzve edhe në Prishtinë. Thjesht u kërkoj publikut të Kosovës, i kërkoj besimin edhe kohën. Pastaj unë u premtoj se të dyja këto nuk do i kenë dhënë më kot. Do kënaqen, do jetë bukur. Pritshmëritë e mia janë të tilla. Dua që njerëzit të kënaqen edhe shpresoj shumë që të ndodhë kështu. Tani, nuk mund të premtoj sa njerëz ti do të kesh në këtë sallë dhe sa shumë do të vijen, jam e bindur që do të jetë mbushur, por të premtoj që të paktën një 5, një 3 që i njoh unë që e duan dhe që njerëz zakonisht këtë muzikë, edhe unë edhe Luli që e kemi këtu kamerë, patjetër kemi me qenë aty. Sa disha me thonë, ju kam ftu krejt. Kam shumë dëshirë t'ju shoh atje dhe të takohemi edhe personalisht, duke qenë se kjo intervistë e parë u bë kështu online në kushte të vështira. Kjo është teknologjia që ta dini me Balinën mes e arritëm të realizonim këtë lidhje. Se me Balinë që ju pak në teknologjik që Balina nuk ishe mirë në Facebook, kështu që mos e kërkoni aty. Provoni në platformat të tjera. Instagramin e njoh pak më mirë. Facebookun fare, as nuk e di se si jam Facebook. Mezi bëm këtë video call, se kishim problem me platformat të tjera. Balina shumë
Shumë faleminderit të dashur për kohën që ndave sot për ne, mbi gjitha për faktin që në mesin e qyteteve shqiptare ku do të prezentohet ky podcast skenik ke zgjedhur edhe Prishtinën. Unë uroj që të ketë një rrugtim të suksesshëm dhe pse jo pas një periudhe të flasim përsëri, të kemi këtu në studio dhe të flasim për dashurinë që shqiptarët din t'i japin këngës dhe artistëve të cilët kanë dhënë dhe kanë lënë pas një pasuri jashtëzakonisht të madhe për muzikën, për traditën, për ato çfarë ne jemi. E dona edhe një gjë të fundit, pavarësisht se si do shkoj kjo shfaqje, se sa interes do ketë nga publiku, sepse unë nuk e di është hera parë dhe nuk e njoh aq publikun e Kosovës dhe të Prishtinës, por unë të siguroj se Prishtina dhe Kosova nuk kanë për të munguar kur në agjendën e shfaqjeve të mia, sepse Prishtina dhe Kosova kanë një vend veçantë në zemrën time. E do ta kenë gjithmonë. Edhe ti ke vendin shumë të veçantë tek ne. Kështu që çfarë them? Faleminderit shumë për kohën dhe mbi gjitha për këtë përzgjedhje. Edhe për turimin me mua. Me teknologjinë. E kemi regjinë më të mirë në botë, ata janë të gatshëm edhe me na mësu çka me vepru thjesht për me u realizu kërkesa jonë. Një përshëndetje për regjinë atëre, edhe një ftesë për ta ardhur në shfaqje. Patjetër, me kënaqësinë më të madhe. Faleminderit shumë Varina. Faleminderit shumë. Faleminderit. Çdo të mirë.